emisionin Alternativa, sot do e zhvillojmë me kreun e Zhelinës, Zoti Blerim Sejdiu. Zoti Sejdiu, së pari ju faleminderit për intervistën që gjetët ko së pari për ne. Faleminderit për mundësinë dhe drejt e shikuesit tuaj, mirë si na gjeni. Atëherë, cila është gjendja aktuale këtu në komunën e Zhelinës, në këtë periudhë të krizës si që e shohim jo vetëm në komunën e Zhelinës, po kuptoj se në të gjithë botën është problemi me COVID-19. Po, është pra situatë me cilën ne krejt komunat ballafaqohemi dhe ne si komunë jemi në bashkëpunim me qeverinë dhe me masat që i sjell qeveria. Pra ndjekim me kujdes dhe në kohë komuna e Zhelinës ka ndërmarrë gjitha hapat e duhura që të luftoj Covidin apo pandeminë që na ka goditur gjithve. Ne prej ditës parë kemi qenë komuna që ka dezinfektuar gjitha hapësirat, edhe shkollat, edhe rrugët, edhe kështu me radhë, por edhe me shtabin e emergjencave kemi pas disa takime ku kemi trajtuar temat në lidhje me situatën pra cilën ndodhemi dhe bashkarisht me ata kemi gjetur një zgjidhje dhe kemi dalë nga jo krizë. Pra, menaxhimi ka qenë, them, i suksesshëm, edhe pse situata është e rëndë me thënë vërtetën. Po, mendoj se të gjithë së bashku do t'ja dalim edhe kësaj radhe. Ne kemi edhe një tabelë, kemi qenë një kështu me një ishte një lloj promovimi ndryshe nga ajo që njerëzit mendonin me kështu pesimizëm. Ne vendosëm një tabel në gjuhën angleze, ku aty i dham një mesazh gjithë qytetarëve tanë se gjithçka zgjat përgjithmonë, asgjë nuk zgjat përgjithmonë, as edhe Covidi. Domethënë kjo do kaloj, është një po. Dhe vendom një gjuhën angleze në rrugën kryesore ku gjithë do ta e shohin aty dhe ende nuk është hekur ajo nga aty. Mesazhi ishte paksa më kështu motivues dhe optimist për qytetarët se ta dinë se edhe kjo sfidë do të kaloj. Zoti Sejdiu, si zhvillohet procesi edukativ arsimor këtu në komunën e Zhelinës? Po, është një pikë cilën ne kemi trajtuar në mënyrë të veçantë dhe për atë dhe jemi zotuar për ditës parë kur kemi marrë komunën, kemi thënë se një ndër prioritetet tona do tjetë dhe arsimi. Dhe ne për ditës parë kemi organizuar edhe festivale për fëmijë në për shkollat tona që ka qenë një risi nuk ka ndodhë më herët, duke ndjekur edhe shkollat tjera në zhvillim si që janë në për gjendat urbani në Maqedoni, po edhe jashtë Maqedonisë, ne kemi bartur ata modelin në për shkollat tona që në zënësit tanë të dinë se qka është arti, qka është kultura, si janë organizimet të traditave tona e këshume radhe dhe kemi dalë sukseshëm këtë drejtim. Përveç asaj, ne kemi bërë edhe atë që duhet bërë, që nuk është bërë maherët, kemi investuar në gjdo shkollë. Pra, rekonstruim të shkollave, duke njësë nga shkolla Fannolje në Palaticë, një investim i realizuar nga komuna e Zhelinës për mes bankës botërore, që neve në mundësua që me kontratën tonë e Ministrinë e Finansave ta realizojmë një projekt që për ata nxënës më shumë se 30 vjetë, kanë pritur ndoshta dhe më shumë, që të ndërtohet, rindërtohet e shkollë, dhe ne një vlerë dikun prej 170.000 euro prafërsisht, kemi investuar në atë shkollë, ku ndruam qatin, dritaret, dyert, dysheme, bankat, kariket, dhe gjithë shka që ishte nevojshme për atë shkollë. Më nëna, jo është një shkollë e re. Përveç asaj, ne investuam edhe rekonstruam shkollën Ibrahim Temo në Strimnicë, një projekt po ashtu i veçantë dhe i suksesshëm për ne, pse themi suksesshëm për arsye se nga UNOPS, ambasada e Norvegjisë, fituam grantin në Beograd të Serbisë, nuk ishte lehtë, ishim komuna e vetme rurale që ndonjëherë fiton atë projekt. Gjitha komunat janë urbane, edhe kësaj radhe nga mbi 30 komuna që aplikuam, vetëm 4 komuna nga Maqedonia e fituam këtë grant, nga ato 4 vetëm ne jemi rurale.
dhe pra të përmenda se është një sukses, edhe ati një projekt diku 180.000 euro rekonstruim të shkollës, gjithçka, domethënë edhe dyje dritare, edhe çatije, edhe kanalizim, edhe fasadim, izolim, gjithçka është një shkollë krejtësisht e re. Përveç asaj ne rekonstruam përmes Ministrisë Veqeverisës Lokale, Biroja për Zhvillim Regional, Komuna e Zhelinës realizoi edhe projektin e rekonstruimit shkollës Luiz Gracuti në Zhelin, ku aty ndruam dritaret, me këtë u mundësuam që të ketë një efikasitet energetik shkollës dhe të ja reduktojmë harxhimet e shkollës tonë. Përveç asaj, ne patëm edhe realizimin e shkollës Rametullah Ahmeti në Lërcë, ku fasaduam shkollën, izoluam shkollën, dhe edhe ajo është një shkollë krejtësisht e re më, aty kanë ngelur edhe disa intervenime shumë të vogla, që nuk ndërlidhen me efikasitetin energetik, është lirja brenda, që do të bëhet shumë shpejt. Ajo që ishte me rëndësi izolimi atë ajo rregullu, shkolla është më krejtësisht e re, përveç kësaj në shkollën Pashkovasa në Dëbërc, rrethojën e fushës sportit, bëm një fushë sporti krejtësisht e re, me ndriçim, me rrethoje dhe sot rrit atje, jo vetëm nxënësit që janë gjatë orarit të edukativo arsimor, por edhe të rrit e fshatit, pas dite zakonisht atë vend e shfrytëzojnë dhe ushtrojnë apo luajnë futboll edhe sportet të ndryshme. Përveç kësaj, ne në vazhdim jemi edhe me rekonstruimin e shkollës Pashkovasa në Grupçin, po ashtu me fasadim dhe izolim të gjithë shkollës, një shkollë që prej kohën 92 nuk është rekonstruar. Atë tani më vazhdojnë ende, sot e kësaj dite, vazhdojnë pasi është një projekt më i fundit, vazhdojnë punimet atje, së shpejti do të lëshohet në përdorim. Përveç kësaj, shkolla Rametullah Ahmeti në Çiflik, atje kemi pas di projekte për këtë shkollë, më thonë projekti një pjesë e shkollës u ndërtua prej temelit si shkollë e re, pjesë e shkollës përmes UNDP-s, edhe atë realizuam, përfunduam atë projekt, tani pjesa tjetër është izolimi, fasadimi përmes USAID-it, ku edhe i projekt është në përfundim e sipër, dhe me këtë ne japim një epilog krejtët investimit dhe rritani flasë që kemi borë në përto shkolla, duke mos haruar edhe shkollën e fanoli Uzurmisht, ku ne aty instaluam sistem të nxehjes për nxënësit të mësojnë aty, dhe normalisht se flasim për këtë 3 vjeçar, ne do vazhdojmë investimet në për shkolla, dhe kjo tema është vetëm për shkollat, edhe duke pasur parasysh se në gjitha këta investimit që kemi borë deri tani, as një denar nuk ka pas investim, them nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Po tani e tutje, shpresojmë se me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës do ta ndërtojmë shkollën e Leshnicës së poshme, pra Luiz Gracuti Leshnicës së poshme, dhe për fund, dhe për njoftimin e shikuesve, së shpejti do të nisim me temelet e shkollës së re në fshatin Cerov. Pra, shkolla Pashkovasa në Cerov do të nisë këta ditë, jemi në nëntor, pra, këta ditë dhe aty do të jetë një shkollë dhe një grant i fituar nga Banka Botërore, Komuna e Zhelinës është realizues, shpresojmë se edhe ai projekt do të jetë një ndër projektet e mirë nga qytetarët dhe i suksesshëm pra për ne. Se jemi këtu në temën e arsimit, këto si fillojnë prej klasës së parë deri në të tretën jam me mësim fizik. Prej në klasës së 4 deri në klasën e 9 janë online, si i thuhet. Online. Po, a i kanë kushtet, sa i përket internetit dhe kushteve kompjuterike, do me thonë, a kanë kompjuter personal, si mësim thonë, si po ashtu edhe... Një pyetje shumë e vend. Shqetësimi jonë i parë, kur qeveria mori vendim që të ndjeket arsimi përmes online, përmes sistemit online, reagimi jonë i parë dhe kërkesa jonë e parë që jemi drejtuar me shkrim në Ministri të Arsimit dhe në qeveri ka qenë kjo që më parashtruat ju, pra si do të pajisen nxënësit të gjithë me aparatur adekuate për të ndjekë njësimi, pasi jo gjithë kanë ashtu parashtruat.
Ministria e Arsimit neve na dorzoi disa kompjuter, do me thonë dikun të 40 kompjuter të përdor, dhe ne ata ishpërndohem në për shkollat tona. Mirë po ajo është për arsimitarët. Sa do pak ka zbutur atë, si të them, aparaturën për servisimin e arsimitarëve që normalisht ata të ju japin atë efekt. Po, tek në zënë, se dhe mund procesi edukativ arsimor të jetë pa pengesa. Mirë po, këtu nuk duhet haruar se ka pas edhe donator privat në shkollën Luç Grakuqi në Zhelin, cilët unë i falenderoj për mes televizionit tuaj, për donacionet e bëra në drejtim të mirëmbajtjes dhe mbarvajtjes procesit edukativ arsimor pa pengesa. Ajo që ne si komun është dash të bëjmë dhe jemi duke e bërë, është forcimi i rjetit optik për mos pasur pengesa gjatë këti se edin ju është më një transformim sistemit është prej fizik, shkojmë në sistem online, sisteme tek ne, dihet si janë shkolla, dhe më kanë internet, por nuk kanë internet për të fkiqur, mjaftuashën për kretin zansit më njëherë. Dhe ne më njerë kemi porositur operatorin, është duke realizuar dhe më dhe një gjdo shkollë, që të forcojmë rjetin dhe mos ketë pengesa. Dhe këtë Komuna e Zhelinës e ka marrë për ditës parë këtë hapë. Përveç asaj, ne jemi duke e ndjekur procesin edukativ arsimor. Une planifikoj përsëri shkoj në për shkollat fizikisht. Edhe të ndjekisht. Edhe të ndjekisht, se si, a kanë ankesa tjera drejtorit. Këtu e dini me regullat e reja janë deri klasën e tretë, vlem për shkollat që kanë deri 50 nxënës, numri tyre. Ato shkollat që kanë mbi 50 nxënës me numër, faktikisht nuk kanë të drejt të mbajnë mësim prej klasës 4 deri 9. Ata që janë ndër 50, kanë të drejt deri klasën e 9, ta zhvillojnë procesin edukativ arsimor, ki ka qenë i vendim nga ministria, por sido që tjetë, përsëri dhe ne jemi për mësimin fizikë. Komuna e Zhelinës, me letër shkruar, është drejtuar Ministrinë e Arsimit, ku ne ati kemi kërkuar, se Ministria është sukur për nga ne, që të prononcohemi a jemi për arsim, online apo fizik, dhe ne jemi radhitur në listën e komunave, ku themi se jemi për mbarvajtjen e mësimit fizikisht. Për arsye se mësimi fizik është tjetër farë dhe është ma efektiv. Sa i përket nxënësve, a janë të furnizuar ato me, unë e ditar se nuk ke informacion të sakt këtu për momentin, po si zhvillohet mësimi online? A kanë probleme me kompjuteret personale apo? Nxënësi zakonisht kishin përmes telefonëve, pasi ashtu jemi të njoftuar përmes drejtorive, ata me prindërit, dhe deri tani nuk kemi pas ashtu probleme. Ne para kësaj patëm një fushatë me Ekolog, kompaninë Ekolog, ku na dhuruan herën e parë ku na goditi pandemia, dhuruam disa tablet për nxënësit tanë, edhe pse nuk ishin të mjaftueshëm, mirë po ju dhuruam. Me tjerët raste nuk kemi ashtu ankesa se ndonjë nxënës nuk ka aparat adekuat për ndjekjen e mësimit online. Kështu që nëse ka ashtu raste, ne kemi bërë dhe shpallje publike, kemi thënë se paraqitën komun, ne do të mundohemi ose përmes buxhetit komunës ose me donator tjerë ta kjo zgjidhim. Kryesorja të realizohet. Të realizohet ajo e vërtetë. Ndryshojmë temën atëherë. Cilat janë problemet ju si përballeni këtu në këtë komunë? Mirë, tani problemet janë pa fund dhe janë shumë ta, jemi komunë që jemi në zhvillime sipër, jemi komunë rurale, normalisht të tekne ende nuk janë kryer fazat e kanalizimit dhe ujësielësit, të rjetit të kanalizimit dhe ujësielësit në komunë Zhelinës. Ne si rajoni po logut li jemi të lënë në pas dore nga qeverite dritanishme. Atë dhe them shumë sinqerisht se ashtu është dhe është faktike, për arsye se ende rajoni po logut nuk ka sisteme të filtrimit urave zeza. Ende urat e zeza ne du të vëndojmë dore në zemër dhe du të flasim drejtë. Uret e zeza përfundojnë krejt në Vardar, në lumin Vardar, që është një katastrofë ekologjike. Dhe për këtë du të mbaj llogari qeveria, jo komunat vetëm, se komunat nuk kanë mundësi të realizojnë ashtu projekte. Janë projekte që përfshin teritore apo rajon të caktua më gjërë.
Ne si komun duhet të ndërtojmë, kemi planin tonë, me rëndësi si komun se ne kemi një vizion, kemi një plan se si duhet të zhvillojmë komunën tonë. Ne në komunë Gjelinës kemi paraparë dy stacionet filtrimit që do duhet të përfundojnë urat e zezat filtrohen aty dhe ai ujë pastaj të shkon vardar i pastërt, siç ndodh në për vendet tjera, por edhe në Maqedoni. Domethënë në Maqedoni kemi ne sa stacionet filtrimit në për disa komuna mos i përmend tash këtu. Ky është problemi i parë që duhet gjithë në komunë Gjerinës, që kap kosto të majme mbi 10 milion euro, neve në kushtojnë të dy stacionet e filtrimit. Përveç asaj, ne duhet bëjmë rjetë kanalizimit në fshatrat që nuk kanë rjetë kanalizimit, fshatrat e Dervendit, dhe me donë Dëbërc, Qiflik, Grupqin, ka pa që ndollë në Novosel, në Rogle, në Cerovë, këshu me rafë. Atje çka kemi bë? Pasi nuk ka ende projekt, ne kemi projektuar pra dokumentacionin teknik, përgatitjen e dokumentacionit teknik që të vim deri tek realizimi dhe ne atë kemi bër. Për këta fshatra që përmenda, kemi përgatitur projekt ENKAS për kolektor të kanalizimit, të rrjetit të kanalizimit dhe kolektor të rrjetit të ujësjellësit. Kemi disa probleme normalisht me pronësori juridike që i zgjidhim shumë shpejt dhe presim momentin që të aplikojmë në për institucionet dhe të realizojmë këta projekte të shumë pritura nga qytetarët pasi nuk kanë fare rjetë kanalizime të ujësjellësit. Normalisht ne nuk mund të ndalemi vetëm këtë aspekt. Ne çdo ditë jemi duke u konsultu që ta zhvillojmë komunën edhe në aspekt të turizmit, edhe në aspekt të zhvillimit të shërbimeve komunale, në aspekt të transparencës, në aspekt të normalisht të trendit botror, jo të shqytje mbrapa, po tani si kemi këta projekte dhe du të ndalimi ati, ne duhet gradualisht dhe paralelisht edhe këta projekte të realizojmë, po edhe të ecim para duke mos e lanë komunën e Gjelinës të jetë në atë nivel ku ka qenë. Ne jemi komunë e madhe, jemi komunë me 30.000 banor dhe normalisht tretmani ndaj neve, trajtimi ndaj neve duhet jetë trajtim tjetër fare dhe ne duhet cilimi si kur jemi komunë urbane pasi të gjitha kushtet dhe para kushtet për tu fitu një status si një komunë urbane ne i plëcojmë. Dhe ne targetin tonë si komunë e kemi që të arrim të transformojmë komunën e Gjerinës nga komunë rurale në komunë urbane. Përveç kësaj, normalisht, kemi edhe shumë tema tjera për biseduar, për bashkë biseduar, ne kemi pas aktivitete të ndryshme, edhe kulturore, edhe të festivalet ndryshme të organizimit këtu, kemi pas figurat njohura këtu në mesin e shqiptariste, si Mirush Kabashin, Elitën Pese, etjere, që kanë marë pjesë në komunën tonë, derisa jemi ne, në festivalet e ndryshme, dhe ne nuk do ndalemi këtu, ne kemi plane se si ta zhvillojmë komunën tonë, dhe planet të cilët ne i kemi të shkruara, i kemi edhe të qarta, se ne i kemi shkrua ta, nuk i kemi gjetë, ne i kemi shkruar dhe e dim se çka dhe si duhet ta zhvillojmë komunën tonë, kjo që është shumë e rëndësi për një udhëheqës apo menaxher në një komunë të caktuar, po aparasish kujt jeni ajo. Zoti Sediu, si e gjetët komunën kur erdhët këtu për herë të parë? Komuna në paraqitje të krijetarit që ka qenë këtu më herët, normalisht ka qenë një paraqitje pa probleme, komunë ekselente, komunë shumë e mirë, shumë e rap. Mirë po komuna e Gjelinës faktikisht dhe realisht ka qenë ndër komuna që ka trashëguar borxhin më të madh në historinë e kësaj komune dhe në rajonin e Pollokut, ndoshta edhe më gjerë. Ne kemi pas një maherë, një kryetar komune që ka qenë zyrtarisht i shpallur nga agjencioni për antikorupcion i dyti më i pasur në Maqedoni, kurse komuna më e varfur në Maqedoni, këto janë fakte. Për këto mund të flasim më gjerësisht në emision ENKAS. Komunën e Gjelinës e kemi gjetur me 2.5 milion euro borç, që për një komunë rurale është një borç shumë i lartë.
me cilin borç ne ende balafaqohemi dhe ende pasojat e atij borxhi jemi duke i përjetuar çdo ditë dhe mundohemi që me mënyrat tona menaxheriale të dalim nga kjo krizë dhe deri tani kemi menaxhuar mirë, pasi neve normalisht na pamundson që edhe të shlyejmë borxhe edhe të realizojmë investime. Është komun që hyrat i ka të kufizuara dhe normalisht nuk mundemi ne në dy fronte të shërbejmë qytetarëve. Kuptohet. Cilat projekte janë realizuar gjatë, domethënë, vitit të fundit, tani 2020? Në 2020 jemi koncentruar në shkolla dhe rrugë, si infrastrukturën rrugore, po. Pra, kemi realizuar rrugën 2.7 km, 2.700 m në fshatin Lërc, përmes agjencionit për zhvillim të barabartë rural, Ministria e Butësisë. Po ashtu përmes të agjencionit kemi realizuar edhe rrugën në fshatin Strimnicë, 10 km gjatësi, me dy trotuare, domethënë nga Tudiana trotuar, me kanalizim atmosferik, një rrugë që ka marrë për ata të gjitha të them atributet. Po, domethënë atributet të një rruge me standarde kritjera. Juftoj dhe të vini ta merrni insert atje, me vërtet është një rrugë që shumë si realizim ka qenë shumë suksesshëm. Përveç asaj, ne kemi pas dhe realizim projekteve në shkollat Çiflik, në Grupçin, në Stremnicë, dhe normalisht flasim për vitin 2020. Përveç kësaj, ne nuk kemi ndalë edhe në rjetin e kanalizimit në Zhelin, dhe në Lërcë, në një rjet që ka përndikun 5 km gjatësi. Dhe kretë kjo, do me thonë, ka qenë gjatë kësaj periude dhe nuk do ndalime në këtu, do vazhdojmë ende më të tje, ka qenë ajo shtypja jonë si komunë, reagimi jonë i vazhdueshëm që edhe rruga regionale e vjetër, që nisë prej atarit Sarajt deri në Zhelin, pra edhe ajo të rekonstruohet pasi nuk është rekonstruar 40 vite. Dhe sot është duke u realizuar, falë rrugëve të drejturia publike rrugëve të Maqedonisë, me Zoran Kitanov ishim ne në një konferencë, kështu presë konferencë për bashkët, dhe prej ati dham informacione se kjo rrugë do të nisë dhe normalisht kjo rrugë është mi pritur shumë nga qytetarët, se është rruga që kalojnë gjithë administratorët nga Shkupi që vinë të Tov dhe Gostivar dhe edhe në Kërçof dhe më në gjerë. Sa i përket se rinia është ardhëmëria, si i thonë një mua beti, sa i ndihmon komuna shtresat rinore, dhe me thënë, me projekte nga fusha e kulturës dhe sportit? Po, ne kemi për ditës parë, du t'jem i drejt për drejt, kemi gjetë këtu disa klube futbolistike, dhe ata klube asë njëherë nuk kanë qenë të përkrahura financiarisht nga komuna, se ajo është përkrahje. Nëse ne flasim për përkrahje, nuk mund të ne dalim vetëm fotografi aty dhe të themi se kjo është përkrahje. Ne kemi përkrahje financiarisht. Mirë po, ata klube për shkak të pamundësive veta të funksionalizimit, të jenë funksional, nuk kanë mund të marrin pjesë në përgara tjera dhe kanë ndërprer aktivitetet dhe veprimtarinë e tyre. Mirë po, ne, deri sa kanë ekzistuar, ju kemi ndihmuar, përveç asaj, ne kemi themeluar edhe një klub të basketbolit, që duhet të përmend pasi është një risi në trevat tona. Dhe klub ka emrin, përmban emrin Albes, dhe është me Selina Zhelin, dhe ai klub merë pjesë në garat e Ligës Ditë Maqedoni, që që ne rinin e kemi përkran këtë aspekt, përveç asaj me një projekt jemi në bashkëpunime sipër me multikulturën dhe me metamorfozis, që të kryojmë edhe këshillin rinor komunal, shumë shpejt do të kryojt edhe këshill rinor komunal, ku ati përbëjnë jo vetëm rinia, edhe sektori civil, edhe sektori i afarizmit, edhe administrata e komunës, edhe këshilli i komunës, pra është një projekt inovativ dhe i kohës, ku ne kemi marrë pjesë aty, jemi nga komunat e ralla, të ta them drejtën, jemi vetëm 2-3 komunat që kemi realizuar këtë projekt, dhe edhe në këtë drejtim,
Pra shërben për atë që ma parashtruat si pyetje pra për kontributin tonë deri nis. Përveç asaj ne kemi organizuar këtu edhe festa tjera për gjinin femrore, nuk kemi haruar gjinin femrore. Thuaj se çdo vit, zakonisht për 8 mars, kemi organizuar evente të ndryshme për grua dhe rolin e gruas, se si një grua, pa pse kemi pasur tema të caktuara, emancipimi gruas rurale, si gra të meren me biznes edhe me tjera sfera. Pra, në këtë drejtim, ne kemi pas disa projekte dhe kemi qenë komun që kemi qenë, them, e gjallë dhe aktive në këtë drejtim. Tere, cilët janë planet, planet e arshme, dhe më thonë? Komuna e Zhelinës dioptrinë e vete e shef pak më gjërë edhe se teritori cilin ne në rethonë, që ka duhet të them me këtë. Pra ne kemi paraparë edhe të zgjidhim një problem më gjërë, si që është çështje deponisë apo deponive që neve na tangojnë këtu. Ne jemi në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Ambientit dhe planifikimit hapsinor, pra me ministrin Nureddini, i cili na ka ndihmuar mjaft që ne të vim deri tek një pik ku do të zgjidhim këtë problem që na tangon gjithve. Bisedohet për deponitë që neve na tangon me vite. Pra e dini se kemi problem me stacionin ku hudhen mbeturinat në Rusino. Atje jo hapet një periudhë, jo mbyllet, dhe ne si komuna që veprojmë dhe jetojmë në Pollok, nuk kemi vend tjetër ku mund t'i hudhim mbeturinat apo ku mund të zgjidhim këtë problematikë. Ne si komuna e Zhelinës me Ministrinë e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor kemi propozuar një projekt që të reciklohen mbeturinat dhe të asgjësohen. Domethënë jo të hudhen siç ndodh tani dhe deri tani, por të ketë një sistem fabrike ku do të reciklohen mbeturinat dhe do të asgjësohen. Pra në Pollok mos ketë më mbeturina fare. Dhe kjo do të jetë një investim me vërtet shumë serios dhe historik për arsye se do ta zgjidhë një problematikë të kahmoçme dhe një problematikë cilën deri tani nuk është dhe nuk ka qenë e zgjidhur. Përveç kësaj, komuna e Zhelinës do jetë e fokusuar në çështjen e turizmit malor. Ne kemi një vend turistik, që destinacion turistik i ri, Sallarev, në fshatin Sallarev, edhe në Leshnicë të Epërme, por në Sallarev kemi pamje nga liqeni i Treskës apo Kozjakut, si doni t'juani, ku komuna e Zhelinës veç ka nisur atje me disa intervenime të vogla. Kemi bërë projektin pra për atë pjesë prej vitin 2018, ku aplikuam në Bankën Botërore, për përshkatje tjera nuk mundem ta kalojmë atëherë. Tani prapë jemi me IPA fondet në procedurë dhe mendojmë se kësaj radhe do ta kalojmë me sukses projektin dhe do të realizojmë. Përveç asaj, komuna e Zhelinës do të vazhdoj të investoj në infrastrukturë me theks veçantë në transparencën e saj, pra si jemi komunë që jemi e rallë në aspekt transparencës, kemi përmirësim të madh në aspekt transparencës, pra për së pari herë prej kur jam unë kryetar komune, këshilli komunal mbledhjet i mban online, pra gjithë qytetarët kanë të drejtë të ndjekin të kyçen me një fjalë. Të kyçen dhe të ndjekin seancat e këshillit dhe normalisht ata do të jenë aty në çdo kohë kur do kush do të doje të kyçe dhe të shë si çfarë komuna ka ndërmarr, komuna e tij apo e saj, çfarë hapë, çfarë vendimesh, çfarë diskutimesh janë diskutuar në dobitë e qytetarëve. Zoti Sediu, në qoftë se nuk keni diçka për të shtuar, unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen në emisionin Alternativa. Faleminderit edhe juve për mundësinë edhe për korrekcinë dhe normalisht për transparencën edhe tuajën që çdo herë na keni mundësuar që qytetarët i njoftojmë drejt dhe sakt dhe që keni qenë krah të vërtetës, keni qenë krah të projekteve të dobishme dhe të mira për gjithë qytetarët. Ne kemi role të ndara, por qëllimin e kemi përbashkët, pra të ju shërbejmë qytetarëve, ju me informacionin e saktë dhe të drejtë
dhe ne me investimet dhe me projekte të cilët ata i presin nga ne dhe të cilët ne jemi zotuar para prakise do t'i realizojmë. Ju falenderit, sërish. Ndërkaq, juve shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendjen dhe bashkëmirupafshim.